Qarkullimi në porrugën magjistrale Prishtin-Mitrovic është vështirësuar gjithë shumë. Punimet nga lumi i madh e deri në Pestov po krijojnë edhe kolona të gjata të automjeteve, të cilat nuk kanë rrugë tjetër alternative. Për rrugën që filloi të zgjerohet para 15 viteve, dikush po beson se edhe po aq kohë i duhet të përfundoj. Është pa porrushme kjo. Kjo që peshje mojnë men, pej mas lukte, që është që ki problem Prishtinë vështëri. Kjo në kosë që një jave ty. Edhe 10 vjetë s'ka në ujtë mi kryja i zetë, nëse vazhdoj me kitë tempuj. Kjo është mora bre. Përveç vështërsive në rrugë, mos rregullimi i saj po shkakton edhe humbje të punës. Kur okon rruga ma e mirë, këra punu ma shumë, qëtar vesh me humbje e më t'i punu e. Me reshjet, shtohen edhe mo shumë problemet për vëzëtësit. Kret, dyja ja punë, kur është kohë e mirë, ta punoj në nënvjeshtë. Ku është amortizimi? Prishjet jenë shumë shpesha. Ja përshës kjerë të unë e në të prishë, do dhe ma shumë. I këna që më plocët të i nëru pjesë, sa të punë. E dikush për kohën e gjatë të punimeve, po i lëp pak fajtore dhe vetë banorët. Kam faj këta ka tunar të mitë, se u du më që pretes, mos me lëmë i prishë rrugën, po këta ton po flajnë, kështu që superës, kur ma mirë su konë, veç le të vazhdojtë, bëllë me më dëgju mu këta hudhën që jenë të regullu, i qëllë dhe dëbira ma të fella. Në Ministrinë e Infrastrukturës premtojnë se shumë shpejt do të bëhet një zgjidhje përkohshme. Së shpejti gjatë këtyre dy ditëve pritet të bëhet asfaltimi përkohshëm i pjesës së rrugës me zhavar në lokacionin Lum i Madh. Nga ky institucion thonë se deri në fund të shkurtit të vitit 2022 do të përfundojnë shpronësimet, ndërkaq përfundimi i gjithë rrugës nga Lumi i Bardh e deri në Gojbul do të përfundojë në prill të vitit 2023.